Vija të holla të bardha. Sergjin e kam shok, është djalë i mirë. Është dermatolog. Sergji ka ble pikturën të shtunën. Shikoj edhe një herë. Ha? Qa më thonë më djalë? Çka? Po, 200.000 euro. Euro. 200.000 euro, po. E kem ble. Po mëre e kom ble? Po, zot. Po, 200.000 euro kom ble. Kush e Ka ka? ba më nej, që e ka bu. Pik, jo që e ka, e ka, kush e ka pikturu? Po. Andrios. Shë. Po, I famshëm, a? Andri, shumë i famshëm. Shumë. Ka shë i së në borë 200.000 euro që janë. Jo, nuk i marrë. 200.000 euro kom ble. Ai gare, ai gare, ai gare. a? Me ka fature? 200.000 euro, po e kom di që s'ke me besu. Po, është zotin 200.000 euro i ke dhonë. 200.000 euro, po është Andrios. Është Andrios. 200.000 euro i ke dhonë për që të mut. O preka. Mut? Miku im Mark, që e kam mik prej kohësh, është një djalë tepër inteligjent, me një punë tepër të mirë, inxhinier i aeronautikës, edhe bën pjesë në ata intelektual të ri të cilët jo që janë të kënaqur që janë armiq të modernitetit, po e janë, e kanë edhe një lloj kështu krenarie që vërtet le pa mend mut tha. Mark, si mund është të thonë për këtë gjë që është mut? Se është mut. Që është mëre mut? Mut i bardhë. Nuk është mëre mut? Nuk është mut i... Ma, Mark! Jo! Nuk... Qa rob të ka shit? Qa kjo është? Piktur! So piktur kjo. Qytetia! Jo s'ko vija kjo. Po, Mark! Na, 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 na. Kjo është izolim, knauf. Piktur jo. Po, Mark! Ma, ma. Nuk mund është të thonë për një gjë që është mut! Mut është, Jo, se. du ta kesh një kriter për ta vlerësuar! Me vlerësu mutin kriter, mut. Mut është. Ja, nuk është, unë e di që ty nuk pëlqen arti bashkëor, e di. Që kjo ju. Jo, e di. Ja. Po si mund të thuash për një gjë që është mut? Po, mut është. As një butësi në qëndrimin e tij, as edhe një përpjekje, as një butësi në mënyrën se si ai e dënon. E urrej, e urrej, e urrej, e urrej këtë qasje, e urrej, e urrej. E urrej. Prej që kum pa pikturën e tij, jam të marrë leksion të njëmive. Pi shtryllë dhe në hunë pi marrë, se efekt po ka ma shumë. Nuk bëj me marrë vesh qysh mundet njeri me ble pikturë të bardhë. 200.000 euro. Po ma në fund e kum gjetë një punë shumë të mirë, shumë të mirë. Ë, përgjegjës i kartonerisë me shumicë. Depo. Jam djalë simpatik, se që dhe e shini. Jeta jem profesionale u kanë gjithmonë e dështume, gjithmonë, gjithmonë. Po do të martohem pas 15 ditësh me një vajzë të mirë, nga një familje shumë e mirë. Me kënë të fol? Po, ma! Jo, më falë, po ka hup ka po, ku famasterit, fal. Kush ka hup? Ka hup ka pagun famasterit, ka hup, po kërkoj ka pagun. Këtu ishte, po se kum bet, se kum bet, nuk e di. Kush që thirima? Unë edhe kethi. Ha? Me si i rriti e çfarë? E? Po tha ora, po më ora, më më ora. Jo, veç pikëqyr. Ja, një këseni me ongë nuk. Hey, a ke pa Sergjin? Jo, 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 se nuk pa, jo, jo. Jo, ti? Je. Hmm. A ish mirë? Mirë. Ka ble një pikturë. Piktura? Ha. E mirë? E bardhë. Ish e bardhë. E bardhë, a? Bardhë. Hajde mirë, mirë. Ka dhe kish do vija të bardha. Në pikturë të bardhë, që është diçka. E, qysh i pe? Kanë. Vija. Të po thu konë bardhë. Do ketë bardhë, qysh i pe ato? A i tha që janë unë si po. Aha. E, mirë. Sa ka ble, thuj një shme. Ah, sa ka ble, ka ke varet të të renomes piktorit, ke varet të Thuj një shme, sa ka ble, lekë. Ah, sa ka varet ble, 242 euro, sa ka ble. Ma da, da, 600. 600 është transporti. Ë, e, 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 na ka shkuar? 1000 edhe u kry kjo. Ja, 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 ja. Ja, pa. Ma na për alë, për 1500 u kry. S'ka ma shumë. 200.000 euro. 200.000 euro ka ble thjesht piktura? Po. Ai, është së Leo. Le, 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 Leo. Shpëtem, ja. Leo. Ç'është, na kim? Ja, po, kim shok si është. Po, s'gjë të një. Edhe, kur shoku jonë bën kësi gjeste, ta në të të marak, unë jam bu marak. Ti po më duket që si e bu Ju, për. Ju. E ka, e ka, e ka, e ka, e ka, e ka, Një ekspozita ka shkuar për ekspozita. Kon mi, u kon i van mi, po mi me cilin kom kesh. Pa ne kisha pe. Ja, po. Po, po. Ai pa, se ki provu hiç. E kom provu, kesh ja pash pikturën, Mm. u po nervoz. Se? Se ja kesha. E ki kisha, po, se ki kisha. Pikturën mu. Ja. Shoj. Se s'ke se. Apo? Apo? Ç'ke qysh, ka ç'ke qysh. E ja ti çfarë thonë për mua? Çka po thoj? Ata thonë që është djalë që ka ecë shumë. Shumë, shumë. Prej një punë kot në një punë kot. E, se ti, tash unë ecin kadife, a? Po ti, Kadife, po ti tash e kadife, tash e shumë po gëzon që po të qa. Shumë po gëzon që po të qa. Qa ki? Ha? E, ja. Shumë po gëzon që po të qa. Shumë, shumë, Edhe shumë. unë dy, edhe unë dy. Nuk e sheh kështu në dritë artificiale. Jo, nuk e Hajde nesër edhe e sheh në dritë artificiale. Bravo. Bravo. Jo, nuk e shen. Qato, qysh po thu, ti nuk e shen. Çka nuk nuk e sheh? Qatë monocko, qatë Qato, a? Po. Po, mirë, e çka ka monokromatike këtë pikturë pra, sipas teje, çka ka? Sergj, Ha, sa 200.000 euro. shumë e arsyeshme. Apo? Për besë, po. Është arsyeshme. Shumë. Po! Po, ja, e që sa madhe, ja, dhe. Po pra, është arsyeshme. Po është arsyeshme. Shumë, shumë. Po, po, se, se Marku ka qenë këto. A, u konë marrë Po, ishte këtu Marku, e pa këtë pikturë. Qa ki me pa të e pikturë? Asha është, ja, është djalë pak ma klasik, që ka po pret dhe ti priti. Ja, ne, na është. Ka unë humori. Jo, ka unë krejt, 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 atë krejt. Është mbyll gotë e Po thu dhe ti që ka unë humori? Shumë i ka humbë. Po, po, është bërë shumë i thatë. Marku është bërë shumë i thatë kohëve të fundit. Po, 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 po. Jo. Jo, pranoje. Se di. Pa se, dëgja, unë, unë, e- unë e një Marku. Po. E një Markun edhe unë e di që arti bashkëkohor atij nuk i pëlqen. E di, po unë edhe pak këtë gjë, unë- unë e dua Markun e çmaj, shumë e dua. Mirë, edhe ai do ty. Ja, ja, ai mu nuk më da. Po, po. Ja, ja. Po, po. Ja, ja. Po, po. Ja, ja. Po. Jo, nuk më da, ai ishte këtu. Nuk e më da. Edhe mja ku më ndodhë këtu. Qara ky muti jam? Ja, e pikturë është. Përlog. Mirë, ti. Qa? Ka diçka. Ka. Ka figura. Shpia, pronari të pshur mas shtëpisë. Lisi, gota, kjo s'dihet a është mac, a plak, po ka gjana. Janë, a ka figura, ka mendim. E, që, që, që. Çka, që, që, që? Ka mendim. Po ka figura. Ka mendim, bre. Po lëp, Kura të dhe. ka figura, shi, Po, shpia. që maca. Pa, po kupton, çka ke po të e pikturë mutë? Po, koni. Çka? A dhe, a, Ata bënë, ke fatovia, ata bënë. Po, po, që, aty edhe rrumbullak, unë edhe rrumbullakun ke shpe po, pa. Ja, s'ke Po, po, s'më ja. lash equilibrimi. Rumollak s'ke po. Po, o, ma. Rumollak s'ke po në... Pse, pse, ma, pse po më hën? Se një. A fole për pikturën, po. Hajde, çfarë? Hajde, fol. A dhe pa, a flas që shune, për një me ma e ke mu një ndjesi të veçantë. Hajde, fol. Veç më bo përshtypje botës. Po dhe unë kom faj, po dhe s'është. Ka re, anë dhe ka bje. Do të mi folë orë pak, do të me përkrah shokun, ha? Duhet me i dhonë dashni shpirtit. Oh, no. Kanë orë me piktura, këtë ma voni këtë. Ignorant, Stefan. Ignorant. A do me të tregu diçka drejt? Po. Ivani, ke. She. Po, ke këtu. E pa pikturën, i pëlqej piktura. Edhe qështu. Nxërre po du me pa. Kam i pa. E, ne, ne, piktura, kam i. Po mi dhe do në mendova. Diçka më ka ikë, hajde. Ti je tu po ngjyra, ai po sheh ngjyra, unë s'po shoh. Po du me pa. Pra, Diçka, po, diçka më ka Po ka ikë. Po, po. Kush i pa pak. Qëre, qëto vibrimi i duhet, hajde. E, mos mos vibrim, mos. Hajde, po, hajde. Mos e shoh ti me veç pikturë. Po ty ne shoh të pikturë. Aj, no. Shpa! Qëre dhe një herë mirë. Qëre se unë e kom di që ti ki më këthuj pa. Po, dhe. Qëre mirë. Qëre. Që tu vija s'ka. As rreth, as kurgjë. Qëre me mirë. Po, mi. Po Katerina e don jetën e saj, e don se ajo e ka rrit, e adhuron atë. A unë e urrej temën, s'vjen as shpreja e drejt që figuru ftesën e dasmës. Po jo, e baba s'pranon asesi me pas emrin e tij aty. Pa o kanë edhe emri i mjekës Charlotte. A di çka i thash unë? Çka i ke thanë? A thash, a ban hiq? Hiq të s'pe figurun ftesën e dasmës, po nuk jena fëmi, nuk jena Ban faj, po zotin e. Mos është tani këpy më. Jo, pra nuk e të Një herë një jetë. Nuk u bone burra, një thonë grave, po ne mos ma keni lodh për. Po. Se valla një herë një jetë, s'u bone burra. Mos të do kur mo. Një herë. Po s'po moj, o, Mark, Një nuk herë po një moj. jetë, po i va. Nuk po moj, edhe bëshek kum humbë edhe Po, katastrofë. po. Jo, a do ne pisha? Çka bëshek? A do Çka do- bëshek? Ki hup shumë kilogram. Jo shumë, po i kum humb 4 kg për stresit. Po. E zë se ne për këtë rast është i laçi. Nga, nga. Kan? Se ne kërë zë për këtë rast është. Keni ka, Se ne ka. keni ka. Jeta është e lumtur, që çka ndodh, Mark, që kjo ndodh? E çka thot ky, çka thot ky? Krye vepër. A po, a kryevepër është Mark. Po atë që ka lexu more? Atë që ka lexu? Se ke lexu Mark, a? Se kom lexu po kjo shtriga, tha, është garantos. Po është kryevepër. Po, po. Po jo kryevepër, është moderne. E që ka bërë more? Po ka po, ka pa, pa, jo, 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 e shkon kjo gati, veç i gati. Po se kjo është shumë moderne, kjo kjo, kjo modernissima, po ai se ka lexu hiç, Seneca është. Ani se Seneca është Ai vërtet. çka është Seneca, Seneca, pa i po thotë nuk është moderne, është moderne. Pa me bëj serë. Jo, është moderne. Pa që qartë, të hapë, të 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 si më shajta, më të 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 pranja, se Seneca migrë. Shtriga më tha që të ka pëlqy piktura ti, është e vërtet. Po, shumë ma ka pëlqy, shumë, shumë ka pëlqy. Ne. Ma, ma dha një, Po shpirti, po të holë. U bëj. Hajde, pak e të pikturën, po dalin dorë. Jo, E në morëm përshkoj, me vetë. jo, në përshkoj. Ja, ja, ja. Jo, po shuaj, po. Hajde, pak e zëje, ama... Jo, kur thash unë e përshkoj me ndarë, ti tha jo. Ja, po shkoj. Tash nuk përshkoj me ndarë, Ja, unë po shkoj. jo, shkon jo të. E morëm të me veti, kur të him aty, ba, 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 ba. Hajde, nisë. Veç pak, veç pak. Sa... Qa ki më ne? A pa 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 larë. Jo. Po do. A për të marrë dhe ndarë? Po, Po shkoj me një darë. A? A? Se shpërbën pa çka doni ju, në, se shpërbën, çka doni ju pa. Qa të bëjmë? Qa në dëgjoj. Ky bajt, qa të bëjmë ne? Majmon. Majmon. Dush me pas një mendim tonë një herë një. Unë e di. Po, Ivan. Në so mendi për budallën e vetë zhduk, na më e vetë. Hajde. Vetë jesi. Hajde, çdo. A do më zhduk, a Ja, do ja, më zhduk, ja, ja, mos e zhduk, mos e zhduk. Ja. Ja, ja. Preke! Është bre, është Po preke kuqe! Fal! Ma! Ma, jo, po, jo më re, Po marr, po po ma, marr. qa ki më re të Ma lujta, lujta, e qira në! Po qira e në ti! Qa ki ti? Ik, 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 ik. Ky mu, ti pikohon faktin që ky mu me të qenë njeri i kohës. Ku është njeri i kohës? Po, mo, bre. Kqyra. Kush një dim që atje Ivan, po është di ne. Qere Ivanin. Ivani Neto. Qere pozita. Qere ata tregerat. Kujtë, po që është njeri kohës, kira kundit. Po të kujtë të po që ah, mos e ki fjalën, që e ka një pikë të mutit të shpejt. Hej! Pikturë e mutit. Jo, ajo nuk jo, nuk është pikturë e mutit ajo. Ajo është kiç. Po se! Fal, që ca! Fal, të fal. Kush është kiç? E mirë. Mark! O Mark, hajde për Ivan! Jo, veshi, po plava të Ivan! Se të të i kërkumi, e! Po për të jo, ke! Po shatë me unë o pula kishpja. Që ki veshi? Veshi, po i normal, shok, se keni kry studime. Që ta bëj pak me raki. Po çka të me ti ta me laki, me laki? Çka të ti se fjalën e? Që s'po të jetë turp? Turp të të tharë, me fol kështu për Paulën. Paula që ka bërë që çka për neve. O, o, Mark! Ma bre që shto? O, ka të më ma zvarë që të ma ikë. Si e turp të të tharë. Sa shto? Ke po gjona të pastra në të mia. Unë kom thonë është mirë, ti ke thonë mirë. E ti më kisë bëlu mua? Po unë kom mungu dy javë ditë që ke po. E si paqe? Unë kam qenë nër ty, ja? Ivana, po në dëgja, le s'me të prejtë. Ju dy po e shkatërroni, ju dy. Apo mendoni se unë e knaqem, knaqem ka të liri? Ha? Çdo ditë të shit regjistrator, fleta, lapsa, fleta, regjistrator, çdo ditë, çdo ditë. Po kush po mbetet në fund si mi i vetëm? Kush po mbetet në fund si mi kanalës atë banesë, si një palaqë që sa s'kam lasë? Kush po mbeti vetëm, ka një thrasë në telefon, vetëm nënën teme thras në telefon, më një e përë, funë të më të mërzit, të të mërzit. E them se njeri, mos e mërzit ai më shty. Ta mys nonën. Ai mua shti dorën. Qejf, do. Jo, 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 po dal. Po dal, bre, se një qartë Që vjen turp? Qa qitne? A je budall? Se të mëra kranu që një orë ja të marë. Me të qa ti që po thonë me? Qa po thonë? Se ja nisa me ty shumë mos kom lujt. Mos po me mija, kushi mija. Këtë bardhësh. Se na shmende që një orë. A janë tre topa që të poshkëm. Po tre, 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 tre. Se na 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 lujte. Ah, Më trenoj. Ma? Ja ngitje mos më ngojmë. Jo, jo, fa, fa, ferro. Për çka? Çka? Ta shti rreja. I marrë, se s'ka bo Jo, me... jo, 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 jo. Ma mirë e kthen që e ka mo. Në dorë tona. Jo, jo, ti e din. Po ma le më. Koha për ty. Shumë faleminderit. Hajde, ta shohim tash. Shumë faleminderit, shumë faleminderit. Mos po hin gjyna me atë orë. Ja, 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 ja. Rita. Ja, me po. Gjymja ka kushtua, po. Hajde të zëmë minus 30%. Njerem. Ja, që të të... Që mos në thonë e këshin lëmë. Tha, atë nalë së në mbërrima, nalë. Që të thash jena në vitë. Shumë mirë. A mirë? Qështu, qështu. Ka kuptim. Po, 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 po. A ka në gjyrë kuptim? Ka gjyrë. Kullës. Qashtu, qashtu.